Profesor Bekteshi, Amerikani tret tek vlasnia, duke se përfry një herë shumë pozitive në kampin ku që blu. Dhe ndërin, sa regulit diçka, prej ishë nga një nëmën diçka tjetë, me largimin e Memçajt, të një kene diçka të mirë pozitive për ekipin, që e kishim ko që e pritëshim. Them që me arën e Amerikanin të rallës, shpesojnë bëjnë diçka të mirë, dhe performansë e ekipit të rritën hapë mësë hapë. Si erdhi ai largimi i Memçajt, ishte i papritur besoj edhe për ju? I papritur ishte nga rrethana që nuhoj, sepse në verë ka pas disa lvizje, disa komunikime, por asgjë konkrete. Gjithsesi i bën asgjë vet aty ku i pëlqen më kanë, që aty ku ndihet më mirë. Si është, unë kam dëshirën dhe shpresën që të bëj ato paraqitje që ka bën Shkodra, sepse për çdo trajner të ikë një lojtar, sidomos i ri që ka punu me te, këtë edhe para që jetë mirë, është diçka shumë e mirë edhe për mua edhe për atë cilëtor. Vjeni një lojtar të qendër, një pikë që ndoshta tek vllaznia kishte nevojë për përfaqësim. Thash, kishim kohë që e prishim një lojtar të tillë, ndoshta nuk është qendër e mirë fillt, por është tipiku i qendrës që unë kam dashur, sepse nuk duhet qendër të madhe që është i vështirë me vrapu, është tipiku i atij qendrës që vrapon qendër në rëtopat të apel atë ku ka më shumë nevoj ekipi. Tre Amerikanë në organikën tuaj, sa të ndimojnë skuadrën? Pa të thash, sa regulohet diçka, u përsh diçka tjetër, por shpesojmë që të thash, do bëjmë së vidjet mirë, do vazhdojmë të rrisim performacet pësej, dhe ha pas hapit do shive në rrëtë rezultatet. Në ndyshë në rrasë që luhët të shtunën, do tjetë në formacion Amerikani të rrët? Formacion pritit më po aja punë, dit, sot ne se janë dy servite që i ka me ba, shafë se si a i mund të përshtatit me ekipi dhe pastaj të jelojmë disë neshës, që ose unë e shafë në mvojshme që i a i të filloj neshën që në 500 e parë, okej, okay, që ose jo, dhe jeti gasim stëllë dhe do hinë lojë gjatë minuta me vërtim. Prisë një afrimet tjera, po keni mbyllur ndoshta? Them drejtën, e mirë është sa me bëhe sa ma shumë lojtarë, por thashë, nuk jam me pas shumë lojtarë të lujë. Në këto lojtarë që kam jam mjafti knaqen. Që ose është mundësia me afru do një vendorë, po është shtirë këto rrethana, se dhe mos në mes të sezonit, se në të kishim mundësit në ma shumë me mëmqen, por ideja është që do vazhdojmë me këtë ekip që kam për momentin dhe dhe në mekatën e në ardhë, në ardhë, shofim që do bëhajnë. Pas një atë gjartë në renditje, do rritë e fëtje për të amadur këtë bëndë dhe në fundë? E fëtje. Jena tre ekipe që jena me pikë barabarta, 4, 5, 6. Kjo në eshe është vendituar për këtë klasifikim dhe në qo se nga bëjnë një prej që të mija dhe i fituar me Apollonin, thamë që do pozicionohen në vendin e 4-5 dhe aty thamë që do arrim dhe do qëndërim. Në është me paraqitjet mira në fazën e 2 do arrim masi për klasë sigurisht. Në që përmendet Apollonin, skuadra ka marrë përforcime, skuadra Fjerake. Do t'i dhe vështirë për ju? E vështirë është, por jo e pa mujtë. Unë do hi gjithmonë fush me lanë maksimumit. E kam thamë që në neshin e parë dhe do ka thamë dhe në neshin e fundit. E rëndësishme me lanë maksimumit qunët. Pasaj po e lanë maksimumin, dita mirë dhe dyra dite mirë e tynja, do arrijet ajo që na bajnë fush. Me një paraqitje mirë, thamë që të gjithë arrijet, se do mos ku jena para publiko tonë, që gjaj rasit ti baj edhe një thirje që t'jenë sa më të shumë pavadin e sportit i në shtunë, dhe t'kena një përkare sa më t'jenë për tynja. Sukses.